今千年の呪縛は破られた。吹く風に突き上げろ自由の柱を。蘇る理由さえ正義の意味さえも。今は知らないお前だけれど、吠えろ前期前期、いつか出会うきっと胸に刺さるような祈りを込めた瞳に。そうさ前期前期、その輝きこそ愛という無限の力だ。Shumë vite më parë, magjistari i madh Eno Ozuno solli në jetë një shpirt mbrojtës të fuqishëm të quajtur Zenki. Ozuno e përdori të madhin Zenki për të mbrojtur botën nga krijesat djallëzore. Tani që kërcënimi i të keqes paraqitet edhe një herë, i pamposhtur i Zenki ringjallet përsëri. Golem, nëse ke diçka për të thënë, gjitha dhe thuaje. Jo, nuk kam. Gënjeshtar, më zvalë ti patalesh me mua, apo jo? Pase i ke arruar dështime që ke psuar ti vetë. Çfarë the? Mbyllë gojën. Ajo që duhet të bëjmë është të zhdukim me njëherë atë engjël mbrojtës të mërzitshëm. Bij të Karumës, ju duhet të vazhdoni përpara. Ndërsa ti, Gulen. Unë, Gulen, të premtoj ty që kam për t'ja dalë në bankë kësaj here. Miru pafshim. Mirë që erdhe! Faleminderit që më ftove. Unë kam ardhur të tempull yt për të të pyetur për disa gjëra. Sigurisht! Unë quhem Kitahara. Jam mësues i historisë folklorike në universitet. Oh, një mësues nga universiteti, eh? Dhe që mund të bëjmë ne për ty? Ah, po, kjo ka ardhur kohët e fundit në pronën time. Është një shkrim antik nga koha e Kamakurës. Si pas këti teksti, shumë kohë më parë, disa ushtarë të fisit të hejkëve u aratisën nga familia Genji, pasi ishin mundur dhe u larguan drejt fshatit të ëngjëllit mbrojtës. A e kuptova. Si që mund të dini, ushtarë të aratisur vazhdonin që t'indishtin nga pas, dhe vetëm disa prej tyre arritën të mbijetonin. Mali mbrojtës është i vetmi vend që ata mund t'jen fshehur. Ky është përfundimi që kam arritur të nxjerr. Kam dëgjuar që Eno Shrine jeton aty prej shehujsh. Dhe mendova se mos ndoshta ju keni ndonjë send artizanal që lidhet me periudhën historike të samurajt, që t'ja jepni borxh universitetit për të bërë disa vëzhgime. Qyshe, nuk më kujtohet nëse periudha e Kamakurës është përpara apo pas periudhës së Murumacit. Çaki përpara. Do ta kishe ditur këtë, po të kishe mësuar më shumë në histori siç të kam thënë unë. Po ti e di që mësimet janë shumë të mërzitshme. Pra, mendoni se mund të më ndihmoni? Më vjen keq, profesor, por kjo është hera e parë që unë dëgjoj për këtë legjendë. Mirë atëherë, miq. Ju kërkoj falje që ju shqetësova. Nuk isha në mend ju humbisja kohë. Mendoj se duhet të shkoj dhe të bëj një shëtitje nga mali mbrojtës. Na vjen shumë keq që nuk patëm mundësi të të ndihmonim. Ky është vendi. Këtu sipër. Këtu si
për... Që është kësë? Bua për më thërët val? Këtu si për... Mësësht kjo gjë? Ha? Ha? Çfarë është kjo gjë? Më lejo të dal. Më lejo të dal. Më lejo të dal. Më lejo të dal. Më duhet që të marrë trupin të ndhua për pak kohë. Chucky! Chucky! Ke nevoj për ndonjë gjë? Sigurisht që kam, prandaj po të thëras. Nxito tani dhe dil nga banja. A? Nuk mendon se është e çuditshme? Çfarë po bën këtu ajo? Ej, çfarë po bën aty ti, Chucky? Ej, prapo hati? Yukai! Prit! Gullen dhe profesor Kitahara po të presin në malin mbrojtës! Po, gjarpri po flet! Kë është një përbindës tjetër! Mo, motër nëzitom, bëj diçka! Po, më kujtojt tani! Huna buna hi skale, huna buna li skale, huna buna... Yukai, nëzito, ne do të shkojmë të malin mbrojtës! Jo vetëm që më zëfrymën, por tani në mes të natës unë duhet të shkoj të ngjitem në malë. Është të mërshme t'i është i moshuar. Po ndi diçka. Besoj se nuk kemi zgjedhje tjetër veç se të ndjekim atë. Nëse kjo do të thotë që unë duhet të hafarat e liksis, unë do të shkoj gjithandej. Një pentagram. A? Ke të drejt? Chucky, ki kujdes. Unë ndjej ligësin ajër. Diçka është duke ardhur e ndjej. Është shumë pranë nesh. Për çfarë po shqetësojeni? Është para e ligësis! Kush vall jeni ju atje? Keni ardhur për mua? Jeni nga fisi Genji? Keni ardhur për të na vrarë, apo jo? M
Mos është që pjesë e kurtit që ka ngritur gulen. Bëuni gati, unë kam ardhur për t'ju shtukur. Fara të liksis, po vdes nga uria tani. You guys! Rri, jam mirë, motër, mos është qëtëso, do të merem unë me këte. Mendon se nuk mund të të thyja i këte gjë? Shmendon për të shpijet e mjatë veçanta, si mendon, as jam të fuqishme? Unë kam për të të shtukur. Prif! Ti, budala! Ti kusht duhet të heqi qafe, a i shumë i fuqishëm për mua. Chucky, kjo është ndryshe nga farat e tjera të liksis. Ma lini mua të mere me këta. Si e ke emrin dhe më thuaj me kë ke ardhur? Unë jam samuraj, plot fuqishëm Saburo Keiji. Mos je ndonjë samuraj nga pasardhësit e Heikve. Po, ashtu jam. Mos u nxito shumë, samuraj! Ky i gjithë është një kurë që ka ngritur gulen i keq! A i po të përdor ty! Qepa! Keni kujdes, pa dyshim që ky nuk është profesor Kitahara! Unë duhet të rithemeloj familjen e Heikve! Do t'i vras të gjitha ta që mëse në rrugën! A e kupton se çfarë rje duke thënë? A e di se sa Sheku i ka ngaluar që kur ti ke vdekur? A? 800 vjetë! Faleminderit, Gjyshe Saki! 800 vjetë! A nuk e di që armiku yt Genji është katruar para shumë kosh? E kuptove? A? A, po gënjen! Qëfar? Mbrojtësi Zenki është ringjallur përsëri. Përbindesh! Ju mendoni se mua do të më hajë një përbindesh? Eja pra atëherë! Ti ndalove shpatën time? Ti që ishe i pathyeshëm. Pra do me thënë ti po më fyën përbindesh. Ka malur që të marrë haku në njerëzve të mi dhe të ndërtoj për andurin tonë. Kjo s'ka të bëj fare me mua, pëse nuk e mbyllë më mira të goj dhe t'i apin fun njerë e mirë për gjithmonë. Ma merë mendje se një përbindish nuk arin kur të kuptoj semrën e një njeriu. Kjo pamje e re që nga shumë flakruese. Është transformuar dy herë, si është pushtuar nga djalli. Jo vetëm nga shpirti samurajt, por edhe nga farat e liksis gjithashtu. Si ka mundësi që të ndodhi kjo gjë në të njëjtën kohë, më duket shumë e çuditshme. Jam më së sigurt që përgjigja këtu është... Çfarë është? Që farat e liksis e kanë pushtuar samurajin e fisit të Heikve shumë vite më parë. Por pse? Përbindesh!
Si e në halin përbindësh? Nuk të mjaftojnë dy duar? Senki! Ne pasardhësit e fisit të hejgëve u mundëm dhe vrapuam për në cepat më të largët të vendit. Ishte një urdhër për t'u larguar nga pasardhësit e gelgjit. Kështu i që ne siguruam farat e ligësis. Nëse do t'i kishim farat, do të mund t'i shkadronim pasardhësit e gelgjit. Të paktën, shtu mendonim. Por gjërat nuk shkuan si që donim ne. Shumica për esh u konsumua nga farat. Frikshme! Dhe tani, unë duhet të marrë hakun e burave të mi! Hakun e burave të mi që janë vrarë! E shikon tani se sa të këshia janë farat! Gulen! Ma në fund e nëzore, fityra! Një armiqësi që ishte groposur thellë në tokë për më shumë se 300 vjetë, po çlirohet më në fund nga farat e ligësis! Një prall e lasht, pra po e lën në baltë mbrojtësin tëndë? Një afton, ullë e shpatën poshtë, Keiji. Kush është kë? Një gudzon, Keiji, çfarë të duket vetja ty, si mundet ta bësh këtë? Erdhi dhe momenti. Ky është fundi yt, Chucky. Ti tani më shpëtove jetën. Nisë mund të besoj që është ka që që mundu sa vrapë njërzit e vetë. Nuk arita kuptoj, zdishtë të sem. Basen nga që a i ka vdekur tashmë. Profesor Kitahara, oh, profesor Kitahara. Qyshe, Saki? O, Chucky, ti skepse të shqetësosh për këtë. Tani duhet të kuptosh se kush janë njerëzit e mirë dhe kush janë njerëzit e këqinj. Dhe profesor Kitahara nuk është njeri i keq. Qyshe, Saki? Më fal. Duhet të mësosh këtë mësim. Keiji. Së më besohet, ti akoma këtu. Keiji. Akoma nuk unë gopët i aty? Prit një sekundë, Zenki. Çdo gjë në regull. Unë nuk e ndjej ma aromën e ligësis. Mos u shqetëso. Çdo gjë mbaroi tani. Do me thënë je ti. Unë jam samuraj Shichiro Tucha Tadamasa. Kam qenë një samuraj i fisit të hejgve. Të mendosh se kanë kaluar më tepër se 800 vjet që atëherë. Unë kam parë shumë dhimbje dhe vuajtje në këtë vend të largët. Dhe në të vërtet, unë jam ai që mori urdhrin për të zhdukur për gjithmonë farat e ligësisë. Çfarë? Një nga një, unë pash se si burrat e fisit tim u vran nga farat e liga. Unë thjesht nuk isha zgjidhje tjetër, pastaj vrava njerëzit e mi për të zhdukur farat e ligësis. Pra, unë jam personi që zbuloj farat. Ju kërkoj falje.
Keiji, le të shkojmë në botën tjetër. Duket që Genjit nuk ekzistojnë më këtu. Can